17 tetor të 2024-s, emision investigativ Stop transmeton këtë rast. Jam një pensionist nga Durrësi dhe pensionin e tërheq në postën qendrore Durrës. Kur tërheq pensionin, ato të postës na mbajnë 1000 lekësh, gjasme sikur na e sjellin pensionin në shtëpi. Në faktikisht ne tërheqim pensionin në sportel. Nga Tlani, Stop bashkë me qytetarin do t'i drejtohet qytetit të Durrësit. Shkojmë. Ja ku më rritëm në qytetin e Durrësit dhe në përmjet kamerës së fshehtë Stop, vetë pensionisti i drejtohet postës shqiptare Durrës. 58 interesimit nga ana e pensionistit. Tashmë interesohet emisioni investigativ Stop. Pse nuk lëshohet një kupon? Çfarë nuk kupton kjo tarife më? Do që e morëm tarifën dhe ky pension tani mbash me posierin po shkon në shtëpi. Edhe zotëria një gjë të tillë po merr. Zënë kupton se panaj po vjen për qesh, mfal. Problemi është që nuk po shkon me postierin, po vjen ky te posta me tërheq. Nuk kishim të dyja mundësit neve këtu. Por sot postieri i kësaj zyre postare. Po. Pse mbahet 1000 lekë? I marrim ne, pavarësisht se ti vjen e merr vet. Mirë që kjo zyrë ka mungesë komunikimi dhe nuk e informon pensionistin që kjo është një zyrë postare për pensionin në shtëpi, por bënde një gafë edhe më të madhe. Në momentin që lëshon një mandat pagese, e lëshon pa tarifën e marrë. Jo, mos shënoj, mos shënoj. Firma tata. Tani, të lutem, se më the që në momentin që pensionisti e merë, tarifa thuhet tarifë e marrë kështu. Ndërkohë unë këtu nuk shoh tarifë. Jo, e shkujte tani këtë. Të bërë tani, vinci e filmove, të bërë tani. Këtu më ke thonë tarifë e marë, këtu s'kishte tarifë të marë. Ani këto e bëri zonja Afërdita tarifë e marë, po të vej një djetë me yllë. Bravo, suksesin. Për këtë problematik, Stop vënë në djeni për gjesen e postës shqiptare filiali Durrës. Tu është shërbim pagesës në familje dhe ty të... Mirë, të gjose sa kanë thënë. Arkëtarja se nuk e sqaroj. Policia është personale, duhet ta sqaroj. Por që masa ka marrë, drejtoria e përgjithshme e postës shqiptare për këtë rast? Pasi posta shqiptare u njoh me problematikën e trajtuar në emisionin investigativ Stop, mori masat të mënjëhershme ndaj punojësis së zyrës pensioneve Durrës, për lëvizje pozicioni dhe njëkohësisht ju dha vërejtje me paralajmërim me përjashtim nga puna. Raste të tilla mos përsëritin më, jo vetëm anë të kësaj punojse, po asnjë punojës i postës shqiptare mos kemi raste të tilla. Falenderojmë emision investigativ Stop dhe për informacionin në lidhje me këtë rast flagrant të ndodhur në zyrën postare Durrës nga punojësja e postës shqiptare.